Një ditë pas 30 orit, ditës ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar, ne ju drejtuam shoqatës së para dhe tetraplegjikëve në Durrës për të ndërtuar një panoramë të plotë të situatës. Kryetaria e kësaj shoqate për qarkun dhe përfaqësuesja e Këshillit Kombëtar për personat me aftësi të kufizuar pranë Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Adivie Hoxha, e vuri theksin tek disa nga problemet më të mprehta me të cilat përballet kjo kategori në përditshmërinë e saj. Gjithçka nis nga mungesa e aksesit, të cilin për fat të keq e takon kudo. Problemet tona janë që nga që kur dalim nga dera e shtëpisë, për mos thënë që brenda në familje, por me këtë nuk merret njëri, por ne po themi vetëm ato që është detyrë e institucioneve për të na lehtësuar. Ne hasemi çdo ditë me barrierat në rrugë, pra në infrastrukturën rrugore, me barrierat në shërbime, kudo që shkojmë për të marrë një shërbim, ne kemi barriera, siç është për shembull në institucionet shëndetësore, kur e kemi në spital, mos flasim për qendrat shëndetësore që nuk ekzistojnë lehtësira, pra nuk ka asnjë ramp që është minimalja për një person me aftësi të kufizuar. Lemo në katët e dyta që s'ka ashensor, absolutisht. Pastaj është problem edhe në arsim, për e njëjta gjë. Flitet që në shkollat e reja ka aksesueshmëri, por janë mjaftuar vetëm një ramp të dera, apo tek tuk në ndonjë tualet të përshtatur, sepse edhe ato mungojnë, për të mos thënë, për mos plasin pastaj se quhet si luks të plasin për ashensor në përshkolla. Për shkollat të ekzistuese, për shkollat e vjetra asgjë bëhet fjalë që të bëhet ndonjë ndërhyrje. Kur flasim për shërbime, të gjitha janë të lidhura me aksesueshmërinë, por institucionet shtetërore, të cilat duhet të shërbenin si modele, për hir të së vërtetës, janë pjesë të njëjtit realitet. Për ne mbetet kryesore edhe papërshtatshmëria, aksesi apo qasja, si ta themi, në institucionet vendore. Ne kudo që shkojmë të marrim një shërbim, ne përballemi me këto probleme. Problem mbetet si të thash institucionet vendore, bashkia, prefektura apo teatri, pallati kulturës, si është krejt i paaksesueshëm, e ka një ramp sa për të na mbushur mendjen, por është krejt jashtë standardit. Mungesa e aksesit vjet re edhe në të gjitha llojet e transportit. Transporti në qytetin e Durrësit, po edhe në mbar vendin, sepse unë do flas në përgjithësi, pasi jam edhe përfaqësuese para tetraplegjikëve në Këshillin Kombëtar të aftësisë kufizuar pranë Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Transporti në përgjithësi është i paaksesueshëm. Madje edhe aty ku është ka një papërgjegjshmëri të punonjësve për të ardhur në ndihmë personave me aftësi kufizuar. Infrastruktura rrugore është pjesë e zinxhirit të problematikave të pazgjidhura që prek këtë kategori. Për këtë ka një ndërgjegjësim, sepse është ligji që i detyron, se ne kemi një kuadër ligjor që na mbron në kuadër të konventës së Organizatës së Kombeve Bashkuara që është ratifikuar në 2013 nga Parlamenti Shqiptar dhe nga kjo ka ndalë një sër ligjesh, pra është një sër kuadër ligjor që ne na mbron dhe më e fundit është VKM-ja 1074 që është miratuar para 3 vjetësh 2015-ën pra, edhe kishte si detyrë 6 muaj afat për marrjen e masave për të bërë ndërhyrjet në objektet e ekzistuese apo dhe në ato të reja që duhet ishin pa tjetër të aksesueshme. Dhe ky unë do të citoj pikën 4 të këtij vendimi të Këshillit të Ministrave. Ky vendim e shtrin zbatimin mbi bashkitë dhe strukturat e tyre të kontrollit, si përmarrësit privat, administratorët e bizneseve, kompanitë e projektimit e zbatimit të projekteve ndërtimore, si dhe në të gjitha subjektet përgjegjëse për të garantuar një mjedis pa pengesa për kategorinë e personave me aftësi të kufizuara. Ne ju kujtojmë atyre që në çdo investim që bëjnë, të paktën investimet e reja, që me vërtet janë arkitekt edhe dinë të bëjnë punë, ama t'ja hedhin një herë syt edhe kësaj VKM-s 1503 që ka një rregullore për standardet e aftësisë së kufizuara në rrugë. 105.000 lekë të vjetra është shuma me të cilën trajtohen çdo muaj këta individ. Ne për këtë ndihemi keq në fakt, sepse personat me aftësi të kufizuara apo grupet vulnerable mund të quhen si një barr për shoqërinë. Por edhe ne duam të jetojmë tek e fundit. Tek e fundit jemi pjesë e shoqërisë, me të mirën dhe të keqen. Jemi ajo pjesa që ne mund të dukemi edhe si një inkurajim për shoqërinë, përballë sfidave që ne përballojmë çdo ditë. Pagesat janë ato që janë. Ka kryefamiliar që matë pagesë mbajnë edhe fëmijët,
Shmund të thuash me një pagesë 105.000 lek të vjetra në muaj. Një person me aftësi kufizuar aq merr. Mos përmendi pastaj pagesën e kujdestarisë, që është krejt qesharake. Të imagjinosh një kujdestar të një tetraplegjiku që ngujohet 24 orë non-stop për 105.000 lek të vjetra. Jo vetëm situata aktuale, por edhe miratimi i buxhetit 2019 nuk ka krijuar hapësira të reja për të ndryshuar realitetin e tyre. Tani vu miratua dhe buxheti, ne po dëgjojmë që po diskutohet për heqje taksash të milionave që ata marrin, ndërkaq ne nuk e di, tatohet një pagesë 300.000 lekë në muaj, jo nuk e di, kjo është pa këtë qesharakën. Ndaj, apeli i drejtohet të gjithve për t'i bërë pjesë të përditshmërisë sonë. Apeli im u drejtohet të gjithë institucioneve që kanë përgjegjësinë për të zbatuar ligjet. Asgjë më shumë nuk kërkojmë përveç se të zbatojnë ligjin për aftësinë e kufizuar, të zbatojnë të gjithë kuadrin ligjor edhe të mendojnë pak edhe për anën financiare, siç e përmenda edhe më parë, të mos heqin taksat e milionave të tyre, po të shohin pak se si trajtohet një kujdestari, një personi me aftësi të kufizuar, apo si jeton një person me aftësi të kufizuar. Asgjë për ne pa ne, kjo është moto që i udhëheq. Personat me aftësi të kufizuar janë një realitet, në emër të tyre flitet shumë, por a pranohen ata në shoqëri, a i mundësojmë ne me të vërtet të jem pjesë aktive e saj, në këtë rast, faktet, ja humbim vlerën fjalëve.